Për shëndetje, unë që Luljeta Lulieta Agjerbo, jam suse fizike dhe së bashku do shvillojmë një orë mësimin lëndën e fizikës për klasën e 10. Para prakisht do filloj me një përsëritje nga klasa e 9. Tema e sotme është dukuri elektrostatike, fusha elektrostatike. Në ka ndodhur shpesh që ndërsa krejmë flokët, të ndjejmë që krërin atërheq flokën gjatë krejhjes. Pikërisht kjo lidhet me veprimin e fushës elektrostatike mbi flokët tanë gjatë procesit të fërkimit të krërit me flokën. Për ta kuptuar më mirë dukurin elektrostatike, na duhet që të rikthejmi ndërtimit të atomit. Letë kujtojmë se si është ndërtuar atomi. Edhim të gjithë që atomi ndodhet në ka në qëndër të vetë, bërthamën, dhe për eftë vërtiten vërtitën elektronet. Në bërthamë ndodhen protonet dhe neutronet, masa e të cilave është rrëth 2.000 herë më, më e madhe se masa e elektroneve por protoni dhe elektroni ka një dalim të math me njëri tjetrin, sepse elektroni ka nga rkes elektrike negative dhe protoni ka nga rkes elektrike pozitive. Po qëfar kuptoj me nga rkes elektrike? Kur themi që një trup është nga rkuar elektrikisht, qoftë kjo edhe thërmi elementare ashtu si që është protoni dhe elektroni, themi se aji zotron aftësin për të bashvepruar me forca elektrike. Pikërisht për të ashpreur, këta aftësi të trupit për të bashkëvepruar me forca elektrike, na shërben ajo masi fizike që quhet ngarkesa elektrike. Pra ngarkesa elektrike nuk është ndonjë material i veçantë që i bashkangjitet lëndës, por është aftësia e lëndës për të bashkëvepruar me forca elektrike. Atëherë kjo masi fizike, ngarkesa elektrike, që shpreh këtë aftësi të trupit për bashkëveprim me forca elektrike, shënohet me që të vogël dhe njësia e matë se e saj është një kulonë. Uh, në kuptimin e ndërtimit të atomit, të gjithë e dim që elektronit që vërtitën për redhë bërthamës, lidhen me bërthamët në, në përmjet forcave elektrike, në sajtë të bashkëveprimit elektrik të elektroneve me protonëve, por këj bashkëveprim është shumë i dobu se bashkëveprimi i protonëve me njeri tjetrin dhe i protonëve me neutrone në bërthamë. Me gjitha të ka lënd në të cilat, bashveprimi i elektroneve me protonet është më i fuqishëm se disa lënd të tjera. Në këto lënd ku bashveprimi i protoneve me elektronet është më i fuqishëm se lëndët e tjera, themi se është e vështirë që t'i shkëputësh elektronet nga atomi. Këto lënd quen izoluese ose vequese ose lënd dielektrike. Nga nga tjetër lëndët ku, e elektronit ndodhë më letë se sa lëndët vequese, që lëndë përquese ose lëndë përcjelse. Në këto lëndë, elektronet e shtresës e jashme, që janë më pak të lidhur me bërthamën, mund të shkuputen nga atomi dhe brënda lëndës të lëvizin në mënyrë kaotike. Kjo gjë ndodhë pra në lëndët përquese. Përveç këti klasifikimi të lëndëve vequese ose izoluese dhe lëndëve përquese, kemi dhe një lojtjetër materialesh, ato që quen materialet gjusën dëgjues, të cilët herë silen, në disa kushte silen si izolues të mirë, por në kushte të caktuara bëhen edhe për ques të mirë. Atëherë, uh, bashkëveprimi që ndodhë mi disë nga rkesave elektrike, realizohet në përmjet aftësis që kanë ato, duke bashkëvepruar me forca elektrike. Pra, nuk është e nevojshme që ato të jenë në takim me njëra tjetrën. Themi që hapësira për rreth tyre është një hapësirë ku ndihet kjo hapësirë e tyre për të bashkëvepruar me forca elektrostatike dhe pikërisht kjo quhet fushë elektrostatike. Pra, themi ngarkesat elektrike janë të rrethuara nga fusha elektrostatike e tyre. Pra, bashkëveprimi midis trupave të ngarkuar, qofsin këto edhe thermia elementare elektroni dhe protoni, realizohet nga rkes, fush elektrike nga rkes. Atëherë, si realizohet procesi i elektrizimit të një trupi? Pra si mund të japim nga rkes një trupi? Një trup ka nga rkes nëse a i përmban të pric elektronesh ose pakic elektronesh. Atëherë, e dim që atomet e lëndës janë elektroasnjanse, por nëse në një lëndë të caktuar ne japim mundësin që të qojmë aty elektrone, themi që e kemi ngarkuar atë negativisht, ndërko që nëse nga ju lëndë në shkëpusim elektronet, themi që ajo mbetit e ngarkuar pozitivisht. Pra, ngarkesat që lëvizin, thërmjat elementarit ngarkuara që lëvizin, janë gjithmonë elektronet, duke kaluar nga një trup në një tjetër, ato mundësojnë procesin e elektrizit elektrizimit të trupit ose ngarkimit të trupit me ngarkes elektrike. Atëherë, për të kuptuar procesin e realizimit të elektrizimit të trupit, na duhet të përmëndin tre mënyrat e elektrizimit të trupave. Ti kujtojnë së bashku të tre mënyrat e elektrizimit të trupave. Mënyra parë është mënyra e elektrizimit me fërkim. Në këtë rast, kemi dy trupa që fillimisht nuk janë të elektrizuar, pra asë njeri për e tyre nuk ka nga rkes elektrike. Në përmjet procesit të fërkimit në mundësojmë që elektronet nga njëri për e tyre të largohen për trupin tjetër. Kjo do thotë që numri e elektroneve që largohet nga njëri trup është i barabartë me numri e elektroneve që shkojnë të këtrupi tjetër. prandaj në këtë ras, në përmjet elektrizimit me fërkim, të dy trupat nga themi me nga me vlerë të njëjtë, por me shënjë të kundërt. Mënyra e dytë për elektrizimin e trupave është elektrizimi me takim. Uh, në elektrizimin me takim, duhet kemi parasysh që fillimisht njeri prej trupave është ingarkuar, pra i ka fillimisht ngarkes elektrike ndërsa trupi tjetër është elektroasnjanës. Kemi paracitur në figur rasti në një sfere metalike të vendosur në binjë në bështetë izoluese dhe atë e kemi takuar me një shufër uh, e cila është elektrizuar më parë me ngarkes negative. Gjatë procesit të takimit të të dyave, një pjesë elektroneve kalojnë nga shufra dhe drejt sferës për cjelëse, duke bërë që sfera për cjelëse të marrë dhe jo nga rkes negative. Me qënë se sfera për cjelëse është izoluar, gjë që është e do mëzdoshme, nga rkesa do të mbetit në sferën për cjelëse. Kujdes, nuk është e thënë që nga rkesa që kalon nga shufra e nga rkuar, të jetë e barabart me nga rkesën që mbetet në shufër. Pra, nuk është e thënë që ato të dyja të kenë nga rkesë me vlerë të njëjtë, por e sigur të është që ato të dyja kanë nga rkesë me të njëjtë të në shënjë. Atëherë, me qëllën se në të gjitha rastet e elektrizimit, ne kemi uh, lëvizjet e elektroneve, kuptohet që nga rkesa që fiton një trup, është shumë fish i nga rkesës së elektronit. Pra, është një numëri plot, është shumë fish i nga rkesës së elektronit. Uh, elektrizimi, mënyra e tret e elektrizimi është elektrizimi me ndikim, ose elektrizimi në largësi, ose elektrizimi me induksion, themi ndryshe. Edhe në këtë rast, kemi fillimisht një trup që është i elektrizuar dhe një trup tjetër që nuk është i elektrizuar. Kemi paracitu rastin e një shufre që ka nga rkes pozitive dhe është vendosur pra një sfere e cila fillimisht është e pa elektrizuar. Po të shikoni në pamjen e parë, kur shufra është pran, është vendosur pran sferës, shohem që aty kemi një shpërndarje të ndryshme të ngarkesës. Do të thotë, elektronet nga pjesa e poshtë me e sferës, janë afruar në pjesën e sipërme, aty më pran shufrës të ngarkuar pozitivisht. Pse ndodh kjo, edhe pse shufra është ndodhet në largësi nga sfera, pra ato nuk janë takuar me njëra tjetërën, është veprimi fushës elektrostatike të shufrës ngarkuar pozitivisht, që i detyron këto elektrone nga pjesa e poshme e sferës të njitë në pjesën e sipërme, pra të jenë më pranë shufrës ngarkuar pozitivisht. Uh, deri këtu, me gjitha të sfera, është përsëri uh, në total elektroasnjansë. Atërsi të vepron që ajo të mbetet e ngarkuar që ajo të mbetet e ngarkuar në shërben procesi i tokëzimit. Nëse shikoni me kujdes, sferën e kemi lidhur me një fije përquese me tokën, kjo simboli me tre vija të regon tokën, do të të simbolikisht një proces tokëzimi. Kjo bënd që me që toka është një rezervuar i ma vinë nga rkesave e elektroneve, nga tokat në vinë disa elektrone të cilat rikombinohen me protonet në shtresën e poshme të sferës dhe tek sfera mbeten me të pritës vetëm elektronet që janë pranë shufrës të ngarkuar. Të gjithë të proces ne e realizuam në pranik të shufrës të ngarkuar, pa shufrës pra pa e larguar shufrën e ngarkuar. Duhet të regojmë kujdes që të gzimi të bëhet për para e, largimi të shufrës që ndodhet pranë sferës. E, në momenti që unë e largoj shufrën e ngarkuar, shohë që sfera më mbetet e ngarkuar negativisht, pra me shënë të kundërt me shufrën që ishte vendosur pra nësaj në nënveprimin e të cilës ajo u elektrizua pra me ngarkes negative. Shohim që ngarkesat elektronit do të shpërndajnë të gjitha në si përfaqe të sferës, pra ngarkesa që vendosit një përques vendoset në si përfaqe, në dalim nga trupat uh, veçues në të cilët, me qënë se elektronet janë më pak të lidhur, aty ku e vendosim nga rkesën, aty edhe uh, ajo nga rkesë do të ndodhet. Uh, mirë po, letë shikojmë tani, Cili është reziku që nga vjen nga dukurit elektrostatike? Pra qëfar reziku para që fusha elektrostatike? Cilët janë disa nga rastet e rezicjeve? Uh, së pari, le të kujtojmë procesin e elektrizimit të reve. Ka ditë uh, të ngrota, ku frynë erë dhe është ngrotë, uh, dhe në përfundim të këti procesi të uh, motit me erë, të lagës dhe të ngrotë, shojmë që kemi uh, rufet shohim që ndodhin shkarkesa elektrike në ajer. Kjo ndodhë në sajtë të faktit që uh, shtresat për bërse të reve, duke lvizur me shpecit madhe, fërkohen me njëra tjetërën, dhe në sajtë të këti procesit të fërkimi, ato elektrizohen, pra ato marin nga rkes elektrike. Uh, kjo do të thotë që rrët mund të realizojnë shkarkes elektrike me tokën, shkarkes elektrike me njëra tjetërën, dhe shkarkes elektrike edhe me ajrin. Këto shkarkesa elektrike uh, realizojnë tensione tepër të, të larta, tensione dheri në 3 milion volt, të cilët janë uh, tepër, tepër të, të larta dhe të rezikshme për jetën e njëriut. Uh, prandaj, reziku nga rufet ka bërë që një riu të gjej një mënyrë për ta më njanuar këtë rezik duke përdoru rufet të cilat janë shufra të gjada metalike vendosën kryesisht në lartësine ndërtesave të larta dhe që janë të tokëzuara Në mënyrë që gjatë procesit të shkarkimit, shkarkesat të ndodhë me rufet dhe të kemi kalimin e ngarkesave në tokë, sepse thamë që ajo është një rezervuar i madhë i ngarkesave. Uh, rezik tjetër, rezik nga dukurit elektrostatike, kemi reziku në uh, ndezis uh, ose shpërtimit të karburantit. Gjatë fluturimit të avionve, ne edhim që avionët fluturojnë me shpetsit madhe dhe ata fërkojnë kuptojnë me shtresat e airit, gjatë ti procesit të fluturimit, do që ata në si përfaqin e tyre metalike, sepse sigurisht kushtet teknike e kërkojnë që ajo të jetë një si përfaqe i qëndrushme metalike, do të procesi elektrizimit, pra aty kemi elektrizimin e trupit të aeroplanit. Për të më njanuar këtë rezik, sigurisht kemi materiale izoluese të cilat zvoglojnë mundësin, pra më njanojnë mundësin e shpërthimit të karburantit e ndezis karburantit si pasoj e, e procesit e elektrizimit, po kështu edhe gjatë zbritjes në tokë nëse keni një vërre, vetë shkallët e aeroplanit janë metalike, pra kemi një proces të tokëzimit të aeroplanit. Të një dhe një mundësemi të një të rezikë paracet edhe Utëtimi me makinë ndodhë ndo njëherë, nuk e di nëse e keni vënë vendre, që kur dilni nga makina dhe prekni i padashe atë si përfaqen metalike, ndjeni një, një dridhje ose një shkarkes të letë në trupin tuaj. Kjo vjenë si paso e faktit që si përfaqa e makinës është elektrizuar në nveprimin e airit, pra si paso e fërkimit me airin. Mirë po, dukurit elektrostatike nuk janë vetëm të rezikshme. Dukurit elektrostatike, fusha elektrostatike, në ndimone në proceset të ndryshme, pra përdoret në proceset të ndryshme, për të lecuar këto procese. Për shumbull, Uh, të gjithë e dim që problemi sot është ndotja e mjedisit, uh, puna që realizohet në uzina dhe fabrika, ku digjen lëndë djekse, uh, bën që të qlirohen në uh, tymra, ato grincat e plurit, e tymit, e blozës, uh, do të qlirohen dhe do të dilni në ajer, nëse në ogjatjet e fabrikave nuk do të kishim procesin e filtrimit, si realizohet këj proces në, me mendimën e fushës elektrostatike. Filtrat uh, janë të ngarkuar me një ngarkes me një shrinë të caktuar, po thejme me një shrinë negative. Ndërko, në fundin e oxaku, të aty ku dalin ato uh, grimcat e tymit edhe të uh, blozës, uh, kemi uh, mundësin që ato të fitojnë një ngarkes pozitive. Dhe përpasoj, kur ato në gjitën lartë, uh, kapen nga filtrat në sajtë të bashveprimit me forca të uh, në veprimin e fushës elektrostatike që vepron midis tyre. Uh, tjetër, proces i rëndësishëm që realizohet është procesi i printimi të letrave apo i fotokopimi të letrave. Në këtë proces, printimi, fotokopimi, ne përdorim ato që quen në gjuhë të përdiqme tonerat. Toneri siguron që boja të jetë e me një ngarkes të caktuar elektrike. Tërko letrat këtë fituar një ngarkes të kundërt me të dhe këj proces të bënë që ato të bashveprojnë me forca elektrostatike të me njëra tjetërën duke patur një stampim të qartë të figurave apo dhe të shkrimeve që kemi bërë. Një rast tjetër i përdorimit të fushave elektrostatike është dhe lyrja e si përfaqeve metalike. Për shumë, bu, trupi i bicikletës uh, uh, për të lyrë sa më mirë në mënyrë të një traqme, mund të lidhet me Uh, mund të ngarkohet me një ngarkes të caktuar, ndërkohë që sprucatorit, sprajti që përdorim, uh, boja që del, ato grimcat e bojës, ngarkohet me një ngarkes me shënj të kundur dhe bashkëpërimi midis tyre me fushën elektrostatike bën që lyërja të jetë ku dojë një trashme në trupin e bicikletës. Pra këto janë disa nga përdorimet e... Uh, e bashveprimit elektrostatike, dukurive elektrostatike. Në jetën e përdiqme, ju ndesh një plot raste të dukurive elektrostatike, ju mund të vrojtoni, për shëmbullë në shtëpi, bashveprimin e dy të lombaceve të ngarkuara me njëra tjetërë, nëse merë një dy të lombace, ato të lombace i fryni dhe i lindi me nga një fije, i fërkoni pas flokve tuaj, nëse do t'i lini të lirë, të, lir, të varura të lira, do të qikoni që ato do të bashveprojnë, duke shtyrë njëra tjetërën, po kështu mund të eksperimentoni ose mund të vrojtoni, më mirë të themi, bashkërprimin e një të lombace me murin, se si një të lombace që më parë shë elektrizuar, mund të qëndroj në gjitur në mur. Pra kjo është tema që trajtuam për sot, pra sot folëm për dukurit elektrostatike dhe fushën elektrostatike. Kalorë shi bukur, jemi bashkë orës tjetër. Ditë në mirë.